Bilanci prej 207 aksidentesh rrugore në të cilat ishin të përfshira mjetet motorike e vitin e kaluar ka bërë që autoritetet rrugore të ndërmarrin nismën për të përfshirë në faturën e energjisë çdo gjop që do të merret për shkelje të kodit rrugor. Lajmi është bërë i ditur nga shefi i trafikut të qarkullimit rrugor në Tiranë, Gerard Baka. Kodi rrugor ekziston dhe sanksioni për mos respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor nga ana e të gjithë përdorësve të rrugës. Problematika është që ka një vakum në pjesën e vjeljes së masës administrative. Pra, unë ty të konstatoj që ti nuk e respekton si këmësor semaforin dhe mua më lindet drejta të të ndëshkoj në përputhje me kodin rrugor. Presim një përgjigje nga pjesa e ekspertët në drejtorisë përgjithshme e kanë hedhur si diskutim që kjo të bëhet si që është bërë me rastin e Covidit, pra që të vilet masa administrative, të implementohet diku tjetër të faturat e dritave apo diku tjetër, dhe jemi në pritje. Por ndonë se policia bashkjake pranon se mjetet me dy rrota janë faktor për trafikun, Gentian Vosej, përgjegjës për çështjet e qarkullimit në bashkinë e Tiranës, thotë se përgjegjësi tashmë është vetëm zgjidhja e parkimit të tyre. Një pjesë e madhe problematikës me trafikun në Tiranë duhet të kompensohet nga biçikletat dhe nga sidomos nga skuterët elektrik që dalin vend në vend. Policia bashkiake për momentin në ligjin aktual që ka, në kompetencat që ka, është duke marrë vetëm me parkimet e këtyre mjeteve, qoftë me katër rrota, qoftë me dy rrota. Kreu i Drejtorisë së Përgjithshme të Transportit Rrugor Blendi Gonxhe tha se ka nevojë për ndryshime ligjore në mënyrë që të kemi rritje kapacitetesh për të parandaluar shkeljet. Vullneti mungon shpesh për të marrë përgjegjësi, për të deleguar përgjegjësi, për të dhënë përgjegjësi, edhe për të zgjidhur me anë të akteve ligjore kujt i takojnë këto përgjegjësi. Policia rrugore mund të konsiderohet hero në kuptimin si fort, në kuptimin me sa gjëra duhet përballet dhe sa pak veta janë. Dhe sa pak janë ata krahasim me ne që shkelim ose që bëjmë kundërvajtje. Pra duhen financime, duhen kapacitete, duhen pajisje. Pra duhet kuptojnë që pa investim logjistik kjo është e pamundur. Kjo nuk bëhet edhe me sy e me vesh në rrugë. Nga ana ime dëgjojmë, unë po dëgjoj, do transmetoj. Pra ne do transmetojmë atje ku duhet. Mungesa e sinjalistikës në disa akse të kryeqytetit dhe mos respektimi i tyre nga këmbësorët janë disa nga shqetësimet edhe për drejtuesit e dy rrotëshave. Probleme kena vetëm me këto moto patatinat, si quen këta, të motorat shumë me bateri, këto të vejgjit, edhe bicikletat se vim ven e pa ven me semafor të kuq, duke si kur i kanë gjithë drejtat vetë. Duhet i kujdes vetë nga piloti. Për nga ana rrugore, nga ana qarkullimit, kështu normalisht ndërgjegja duhet edhe nga automjetet, duke parë se gjithmonë problematika qarkullimit është ajo që psoja ti ka motorist. Konferenca të sigurt mbi dy rrota u organizua nga Federata Shqiptare e Motociklizmit për të diskutuar mbi sigurinë rrugore për dy rrotakët.